Shoqëria Kulturore Artistike Jaji Hasani nga fshati Qegran, përmes një peticioni duke grumbulluar në shkrime nga banorët e Qegranit, kërkon që për këtë shoqëri, e cila ekziston mbi 40 vite, të ndërtohet një pallat kulture. Pas grumbullimit të nënshkrimeve të njëjta do i dërgojnë deri te Këshilli Komunal i Gostivarit dhe presin që këshilltarët i përgjigjen pozitivisht kërkesës së tyre dhe me mjetet nga buxheti i komunës t'i ndërtohet një pallat kulture. Organizatorët e këtij peticioni dhe antarësia më e ngushtë e shoqërisë janë të bindur që kjo iniciativë e ngritur do të rezultojë pozitive. Pastaj sipas Vjosa Ismailit, zëdhënëse e shokaja i Hasani, ky pallat nuk do të shërbente vetëm për aktivitetet e shoqërisë së tyre, por duke parë që Qegranin që dita ditës rritet, ajo thotë se njëti objekt do shfrytëzohet edhe për aktivitetet e tjera kulturore. Pas sukseseve të shumta që ka kaluar shoqëria kulturore Jahi Hasani dhe që vazhdon t'i kaloj, ka lindur nevoja e një formimit të një pallati kulture që do të kishte domethënie shumë të madhe si për shoqërinë, gjithashtu edhe për banorët e fshatit Qegran, por edhe banorët e fshatrave porreth, pasi që rinia jon ka me vërtet potencial shumë të madh dhe që ja vlen të kultivohet dhe që ja vlen të dalë në pa. Në realizimin e këtij projekti shpresojmë që të na ndihmojë Komuna e Gosivarit, pasi që me që shoqëria kulturore artistike po merr edhe pamjen e një ansambli, atëherë pse të mos e kemi? Pasi që sa herë ne është dashur që të organizojmë ndonjë manifestim këtu në fshatin Qegran, në fshatin ton, nuk gjithmonë është dashur që të lusim të tjerët, është dashur që të bëjmë kërkesa në vend që ne të kemi atë vatrën ton kulturore. Edhe kryetari i shoqërisë kulturore artistike e Hasani Zani Mehmeti shpreson se pas grumbullimit të nënshkrimeve, ata si shoqëri do e kenë mbështetjen e komunës së Gostivarit për ngritjen e një pallati kulture për ata dhe banorët e Qegranit. Sot kam derën e madhe që të prezantoj iniciativën e parë për themelimin e një pallati kulture, një qendër kulturore ku ne do mundshim në mënyrë profesionale të zhvillojmë këto aktivitete të shumta. Kështu që nesër do të jetë dita e parë e pranverës ku ne do të promovojmë edhe programin ton artistik, ku do të mund të inkorporohen edhe antarët e ri. Është një ditë e mbarë, shpresojmë të ketë diell dhe të jetë ditë e lumtur për gjithë ansamblin Jahi Hasani. Përndër të Pashkëve Ortodoks, shoqëria kulturore artistike Jahi Hasani sot prezantohet në Radovish, tani më me grupin i cili deri vitin e kaluar ishte grupi i dytë, ndërsa nga si vjet konkretisht sot ata janë përfaqësuesit e parë që tani e tutje do përfaqësojnë shoqërinë në çdo manifestim. Valltarët e ri thonë se janë të përgatitur mjaft dhe me shumë entuziazëm presin paraqitjen e parë dhe profesionale në skenë. Në festivalin e Radovishit do të prezentohemi me një melodi instrumentale dhe grupi instrumental i Shoqërisë Kulturore Artistike Jahi Hasani dhe mendojmë që të shfaqemi me një prezentim sa më të suksesshëm. Tërsa po kemi kuadruar për në grupin e dytë, në grupin e parë, dhe kjo është një ndërimja që tash e kam marrë qëllimin. Ne, një ndër festivalet e para që në të marrë pjesë në grupin e parë është festivali Radovishit që do të mbahet me 13 prillë dhe shpresoj që të kemi sukses. Ndryshe stina e pranverës, sidomos muaj që vjen, do të jetë shumë i ngjeshur për këtë shoqëri, pasi i presin një sër festivale si në Maqedoni, ashtu edhe në Kosovë e Shqipëri. Artistët e rinj premtojnë se sikur kolegët e tyre më të rritur, edhe ato do të cilin shumë çmime për shoqërinë, dhe rëndësisht do prezantojnë vallën dhe folklorin bunimor shqiptar të Pologut.